Në qofë se nuk has në objekt që i përgjigjet, atëre ai do të hiqë dorë nga kjo me lehen Allahu të mëndur. Vazhdo me një pyetje tjetër, pyet Arbri, thot deri në çfarë masë lejohet komunikimi me gjininë e kundërt në rast se rinë me ta në ndonjë rast pune, shoqëri pa epshe dhe shikimi në fytyrën e femrës së gjatë bisedimit. Raportet me dy gjinive i ka rregulluar në mënyrë të mrekullueshme krijuesi i dy gjinive, Allahu Azza wa Jalla. Dhe ai na njeh neve më së miri. Këtë njeriu tenton dhe përpjeket që të arsyeton vetën e tij, dhe këtë njeriu tenton dhe përpjeket që ta përmend se unë nuk ndikohem, unë nuk joshem e kështu me radhë, mirë po Allahu Xhalla wala thotë të kundërt. Prandaj, që për këtë shikimit, Allahu Xhalla wala thotë, thuaj besimtarve ti ulin shikimet e tyre. Andaj, në këtë zgjetarët thonë, se shikan për aqë sa e definan. Për shembull, jemi duke qenë rrugës dhe nuk po e din objektin që po vjen çka është. Në momentin kur definohet se është femër, ulet shikimi. Pra është lejohet me shikim. Ky është shikimi i parë që thon dietarët. Dhe ky është ajo që ka thënë pejgamberi sa Aliut radhiyallahu anhu në hadithin që edhe pse ka mospatim me dietarë, por disa dietarë kanë pranuar si të vërtetë që shikimi i parë është i joti, ndërsa i dyti është në të kundërt tënde. Prandaj edhe në punë kur jemi, maksimisht mundohemi që mos ta zgjatim fokusimin e shikimit tonë në fytyrë për kohë të gjatë. Gjasë kënd fillim komozi tjetër për punë, por komozi që në moment caktuar të treg vërit ndonjë bukurinë, ndonjë pamje caktuar dhe pastaj të mbeten sy të shtangura në çikim dhe pastaj të reflektojnë me ndikim të keq në zemrën tonë. Andaj për shembull, shikon nganjëre ul çikim nganjëre merr diçka, do të as duke e injoru tërësisht, por as duke e shikuar tërësisht. Një mesatare që e ruan veten tënde. Kjo vlen edhe për moshën edhe për femrën. Kjo është për këtë shikimit. Nëse për edhe maksimalisht me kon shikimi i ulur, maksimalisht. Këtë shikimi i ulur apo i drejtuar dikon tjetër. Përveç se situata të caktuara, për shembull që janë sa për vetëm shikimi i parë dhe pastaj përsëri i kthehemi në një shikimi dikon tjetër. Ndërsa për këtë komunikimit tiet në rast të nevojshme. Por jo në kuptim të muhabeteve të panevojshme. Nuk kemi nevojë të komunikojmë me gjinin tjetër, për shembull sikur se ndodhet nëpër puna, gruaja, për shembull, flet me burrin e huaj disa raste për burrin e saj. Qysh nuk është i kujdesshëm, qysh nuk është kështu, apo thonë, nëse ai tjetri e llaston, thotë valla shumë keq, duhet burri gruan me këtë, këtu automatikisht elektrizohet situata. Pse? Se kemi një grua të varfër, apo thonë me dashuri, që burri i saj nuk ja ka kushtuar dashurinë mjaftueshme dhe kemi një tash një ujk apo si pa e keq përdor mungesën e bariut dhe po mundohet që me ushqy këtë viktimë dashuri fallso. Dhe shumicën e rasteve tradhit bashkëtorë ndodhin pikërisht në këtë situatë, apo thonë. Apo kur dikush nuk ka përzi për një grua dhe letë është mi ofru dikuj dashuri për gjysmë minuti, për 5 minuta. Letë është me e mbush me emocione, shumë letë është, për të keqë përdor pas taj më bon. Por njëtën bashkëtore, që është jetë gjatë, ka sfida, ka probleme, ka ngarkesa, ka obligime, ndodhin të ketë probleme, është e pamundshme. Andaj, në këtë situatë kemi padyshim një situatë shumë kritike dhe të ndaluar, nuk është e liuar, absolutisht. Apo një vajzë t'i ankohet për shembull një moshë të huaj që s'është për të i afërt, as nuk është burri i saj, as i fejuar i saj, as i afërm i saj, t'i ankohet për shembull për ndonjë shoqe të saj, ose t'i ankohet për shembull për ndonjë do mohabete që janë thjesht vetëm mohabete, nuk përëndin e dobi, janë të ndaluara. E tash mos bish shembull të shumt, po këto mjaftojnë. Mjaftohet që për shkak se në shkollë i thua, për shkak kur është koha provimit, fillon librin, a e ke siguruar ku mund të gjej këtë libër? Do nevoja që ke nevojë me komuniku, po, komuniko, kërkoj nevojën tënde, por gjithmonë këtë tjetë e mbesh me petkun e moralit, e nderit, e sjelljes, e kujdesit maksimale. E pastaj sa do të jetë personi i tillë, kjo është mësimi i Allahut. Mirpo un po vendos si rregulla të përgjithshme që duhet jemi të kujdesshëm. Duhet jemi të kujdesshëm nga se fatkeqësisht sa herë ka ndodhur një fjalë e pakujdesshme ka shpirë atje ku është më e keqja. Një shikim i pakujdesshëm ka shpirë atje ku është më e keqja. Prandaj Islami ka preventivat e tij shumë të përsosura, shumë të sigurta apo shumë precize në ruajtjen e nderit të dy gjinive. Prandaj dhe Allahu vetë thot në Kur'an wala taqrabu zina. Mos ju afroni imoralitetit. Nuk thot mos bëni, po mos ju afroni, nga se vetë fakte që i afrosh, të shpijet e kaja që është me keqe. Andë e Zotin arrujt, është pak e problematike në kohën tonë, dhe dozim regula, është shumë problematike, mirë po, thotë Allah i manuar, vëtë të kullaha,
mes të atëm. Keni frikë Allahun, sot keni mundësi.